Fleti avokat, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, mirë se më erdhët. Lërë, më shumë se një muaj revolt dhe qëndrueshmëri nga populli shqiptar. Çfarë mendon që i zgjoi shqiptarët pikërisht tani? Në radhë parë njërë korrigjoje, mos thuaj qëndrueshmëri. Dhe nuk është as revolt. Thjesht qytetarët shqiptarë kanë dalë për një protestë të zakonshme, sepse ky kryeministër që aktualisht është akoma në detyrë në Shqipëri, që qeverisë këtë vend, ka shitur gjithçka që mund të shes si një pronar. Pra e ka transformuar veten nga një kryeministër i shtetit, gjasme i votuar, nuk është i votuar, bën çfarë do qefi sepse nuk ka opozit dhe nuk ka fushë dalë përballë. Nuk ka drejtësi, drejtësia ka vdekur me kohë, Shqipëria ka vdekur që në 21 prill të 2008-s kur u bën ndryshimet kushtetuese kriminale, diktatoriale, dhe kështu që ai tani bën çfarë do qefi. Unë një gjë di, që Shqipëria është shitur. Tani, e kanë kuptuar shqiptarët, apo se kanë kuptuar, e keni kuptuar ju të medjes, apo nuk e keni kuptuar, është puna juaj. Puna ime është që të themi jemi shitur. Domethënë jemi kthyer, Shqipëria është kthyer në një plaçk tregu. Pse pikërisht tani projekti në Nard mendon që ishte ajo që i vuri kapakun gjithë pakënaqësive që kishte populli? Jo, aty ishte pika e fundit që zbrazi gotën. Por problemet janë shumë herë më të thella nga që mendoni ju dhe unë bashkë me ju. Pse janë më të thella? Do të ta them. Shqipërinë e kanë përcaktuar që në 45-46 kur i morën pronat, e testuan popullin shqiptar. I mori pronat e Enver Hoxha, gjithçka ja mori dhe shqiptarët nuk u ngritën me armë që t'i mbrojnë, si ngrihen të gjithë popujt e botës. Ne themi, thoshin pleqët tanë, më përpara më merr shpirtit, pastaj më merr mallin. Neve në fakt pranojmë që marr malli gjë vetëm të na lënë gjallë, të zvarrisemi. Pra, ku janë ato shqiponjat e mëdha të Shqipërisë, ku janë? Kanë mbetur ca sorra në Shqipëri, që s'janë të zotët, pra si gjë. E vetmja gjë që dinë të bëjnë është të hanë, të shkojnë në tualet dhe kaq. Këtë dinë të bëjnë burrat e Shqipërisë. Po burra kish Nepali. Burra të vërtet, burra që i treguan vendin diktaturës, që i treguan vendin diktatorit dhe që sot e kësaj dite kanë fituar lirinë të paktën. Mirë, po ne themi, nuk vemi se na vrasin, na shtyjnë, na zvarrisin, na bëjnë po, këto i bën policia se atë detyrë ka. Nuk i faj policisë këtu. Këtu fajtor jemi ne që nuk ngrihemi dhe të bojkotojmë komplet parlamentin, të bojkotojmë zgjedhjet. Mos vej asnjëri zgjedhje. Po ne vemi si bag tjerë zgjedhje. Jo unë, nuk vete kur, kam 30 vjetë që nuk votoj, po këta që vene votojnë. Ose ju që vini e votoni. Pra, diktatura si, këdi këme, manora, të kemi gjanë, jep dore kjerë, pse kështu i kënë diktatura? Jo, më zonjë, nuk e kështu diktatura. Diktatori nuk e kështu, sepse ka dhe një problem tjetër, Edi Rama. Edi Rama nuk ka ku vete më. Është shtyrë deri ke muri. Mbrapa ka murin për Ballkaneve, s'ka nga vete. Po ti jap dorëheqjen, do ta vrasin ata që u ka borxhe, se u ka borxhe gjithë oligarkëve. Të mos jap dorëheqjen, populli nuk ikë nga rruga, dhe Shqipërinë, për të mos e asgjësuar fare, mendoj se duhet ta shpëtoj në një fuqi e madhe. Pse nuk reagon Amerika deri tani? Si shikon marrëdhëniet e Amerikës? Sa mirë që ma bëre këtë pyetje rrofsh. Dëgjoj, Amerika nuk ka miq, ka interesa. Dhe interesi i Amerikës është që Edi Rama të rrinë në fuqi me qëllim që Ivanka Kushner apo Trump, si e ka ajo, të vijë të marrë Sazanin e thotështimi dhe deklaron ajo pa pikë turpi, një që të them tani, mos përdor një fjalë të keqe, mos prish emisionin tuaj, vjen edhe ka mbledh Sazanin, kush ta dha Sazanin ty më i zonjë? Kush ishte pronari i Sazanit që dha Sazanin ty? Ta dha kryeministri miqbaz ta dha. Pra vim tek ajo që nuk bëhet asnjë lloj transparence nga ky njeri që ka shpallur veten, nuk e ka shpallur veten, po e konsideron veten diktator dhe ashtu po bën mbret, si mbret bën. Çdo qefi ati ban, çdo qefi ati shet,
këdo ai arrestohet, kësdo ai falet, drejtësia nuk ekziston, ta dëgjoni ju o spakista, ju të spakut, ju të BKH-s, që në fakt jeni BK-hyrje, si një BKH, ju që ju ka blerë Edi Rama, ju që komandoni nga një qyqar që dele flet për ditë atje dhe thot mos bëni rëmuj, mos prekni policin, mos prekni këtë, mos prekni atë, do bëjmë demonstrat paqësore, do vinë shqiptar nga anë nga janë të puthet mëma me djale dhe vllaj me vllam, pse për këto jemi keq neve për të takuar njerëzit puthet me njëri tjetrin. Jo, zotëri, jo. Ne jemi keq për të përmbysur diktaturën e Enver Hoxhës, të rivendosur 100% siç e ka pasur Enveri në 45, 46, 47, deri në 80 ca që ngordi, që qërua, duke eliminuar të gjithë kundërshtarët e tij politik. Ne jemi në diktaturë të plot. S'ka asnjë ndryshim nuk ka nga diktatura e Enverit. Një nga zërat e protestës është edhe thirrja Rama në burg, Berisha në burg, që tregon që protestuesit nuk e duan më as Partinë e Djathtë. Mendon ti që Rama është bashkë me Berishën? Berisha është një spiun i Enver Hoxhës, një spiun i Serbisë, një spiun i Francës, një spiun i shumë spionazheve, i cili s'ka asgjë të përbashkët me protestën e me shqiptarët, dhe ata ai bashkë me Edi Ramën në marrëveshjen që bën në ndryshimet kushtetuese që bën në datën 21 prill 2008 për kodin zgjedhor, e kanë bërë në mënyrë të tillë që 5 veta të votojnë, ata janë në pushtet. Dhe unë këtë gjë fatmirësisht po a them dhe njërë sot shqiptarve, se mbase atëherë nuk kanë ndjekur kur flisja tek emisioni i Bejdo Malos në Shijak Televizion, kam thënë, nuk do ketë reformë drejtësi. Dhe kjo që është bërë së gjithë tjetërve se ka përjetësuar pushtetin e 2 partive, që në fakt janë një parti, Partisë Komunistit Punës, Socialiste, Demokratike, Rilindase, drejtime të bini se një parti ishtë. Pra nuk ka drejtësi, nuk ka zgjedhje, nuk ka asgjë. Si na çojnë si bagtin, si tuf me dele, edhe shkojnë aty te kutit e votimit, votojnë, sado që votojnë pak u prish atyre, mjafton që të vënë 5 veta në votime, dhe pastaj qeverisin vetë ata se si do bëjnë. Pra, këta ndjekin dhe atë politikën e Stalinit, që fse keni parë, Stalini merr një pul edhe e heq ato pëndët një nga një, sa rëfun fare, pula nuk i kënskaku, vetë rrinë dorti dhe ha nga një kokrëmisë si që e pa i. Këtu na kanë ka të ndisur të kokrëmisërit. Dhe mirë na e bëni, o kriminel të kuq, o vampir, o mbeturinat shoqërisë njerëzore, se komunistë bëhen vetëm mbeturinat e shoqërisë njerëzore, jo njerëz me dignitet, ata bëhen komunistë. Duan të hanë qyll, të jetojnë qyll, mos punojnë. Protestuesit nuk duan në fakt edhe partitë e vogla, nëse Rama hipotetikisht heq dorëheqjen. Prap dole atje ku s'dua unë të dalë. Prap dole ku nuk dua unë të dalës. Nuk janë parti që kanë spiun. Po partitë spiune, të Sorosit, këto nuk i duan. Po çfarë ti dua, pse nuk e di popull se nga janë ata? Se dimni nga doli Lapa, nga doli Qori, nga doli Shehaj, nga doli e janë ata kush i mban mend tani. A ishte Adriatik Lapa që doli atje dhe tha do protestoj tek pull dhe në një tek shkallët e kryeministrisë? A ishte Adriatik Lapa që punonte si jurist tek kompanitë e Sorosit? Atëherë çfarë prisni nga këta ju? Këta zonjush kanë ngrënë një lugë corb të prishur dhe po e vjellin të rjetën, atë detyrë kanë. Janë kurdisur, që të thonë gjithë njëta gjëra. Dhe praktikisht u kanë dhënë ca para dhe vjen breth Adriatik Lapa në Gjermani, në Amerikë, në Itali, me para të kujt breth. Për të mos thënë pastaj të tjera, se s'më duhet se nuk hyn llogaria e tija. Po janë krijesa të prodhuara dhe të fabrikuara dhe të ujdisura në zyrat e sigurimit e shërbimit sekret shqiptar. Kush do bëj qeverinë teknike në rast ndërheqjeje? Janë dhënë disa emra si Marin Mema dhe intelektual të tjerë. Dëgjoj. Marin Mema është gazetar. Dakord? Kush e paguan? Dhe te kush ishte atashuar si gazetar e dini? Po, tek Top Channel-in. Top Channel. Kush e ka Top Channel-in? Enver Hoxha, familja Enver Hoxhës. Le të shohin ai
që u vraj, që vran atë me atë Ferrari, që ishte ai, që quaj pronari Top Channel-it ai. Dritan Hoxha, si kishte ai. Doli ai miliarderi madh që të ngërë gjitha të super kanal atje. Jo më jo, është kanali Enver Hoxhës dhe familjes Hoxha. Mos prisni nga këta. Dritani, ai, ky Marini ideal shumë e mirë, unë e njoh. Por, do t'i shërbej ati që i e provën. Ka mbaruar e punë. Zonjë, e dikush e bën gazetarin me shpirt dhe me drejtësi, e bën ky qytetari shqiptar që shqip në këtu. Nuk më paguan njeri, nuk më komandon njeri, e çdo gjë që bëj me këmbët e mia dhe me forcat e mia dhe me djersën time, nuk i jam borxhli kurkujt, prandaj dhe kam gjuhën një pullëm. Nuk patën mundësi, ose nuk e di, ishte rastësi që nuk pretenduan, nuk tentuan të më rekrutoni si spion të tyre sigurimi i shtetit në atë kohë, ishte ndoshta mbrojtja nga Zoti. Nuk u bëra antar partie, sepse probleme me biografinë s'kam pasur ndonjëherë për atë kohë. Familje ndeshme, familjen punë tonë, hall tonë, kisha ca kushërinj të mi komunistë, kjo nuk do të thotë që me që kisha ata komunistë jem dhe unë. Pra, jemi në situatën që këta personazhe që ju i sillni në bisedë janë të tërë të komanduar, të urdhëruar dhe të paguar. E ndjejtë nevojshme që shqiptarëve të them atë që duhet thënë, jo atë që dua unë, apo atë që më orienton ose më komandon njëri. Jo, unë ato që themi kam në shpirti dhe fakti që qytetarë shqiptarë, kudo që ta kaloj, më takojnë me respekt dhe me konsiderat të madhe, dhe unë gjej rastin që edhe nga kanali juaj, të shpreh mirënjohjen të tërë juve shqiptarëve të ndershëm, adetar dhe punëtor që e vlerësoni atë që them unë, sepse nuk e them për vetë time, as për interesin tim, sepse u jam moshe 4 tani, jo 3, po e them për fëmijët tanë, për niprit e stërniprit tanë që po rriten në diktaturë. Se neve, unë linda, u rrita dhe u plaka në diktaturë. Kemi 81 vjet jemi në diktaturë. Dhe po i bëjnë ata si u do qefi atyre. Pse? Sepse ne nuk dim të rëmbejmë armën të qërojmë në faqe dhe utë. Po do vriten pa tjetër. Ti je për një protest të përshkallëzuar. Unë jam për protest të tipit Nepal. Ajo është protest. Të tjerat janë, më ka që nëna me lagojnë, thonë tiranësit. Qa, i lutesh Ramës? Se a ty dalë i lute, në aman jep doreqen. Edhe i talët, qesh. Shkone bën teatr në Apollonit Fierit. Shikoni ato që kanë regjistruar videot në Apollonin e Fierit. Talët ai. Dhe ai bën shumë mirë që talët. O Ram, bravo të qoftë o zotëri. O që fut, se t'je hebre. Dhe thuaj shqiptarëve që je hebre. Se nuk e thua të vërtetën. Turp të vi. Po e di pse nuk e thua? Se s'ke këllë se e di që po thuash që ti je hebre, pastaj do të marrin zgupthi kudo që të çonë në rrugë. Ti gjyshen e kishe hebreje, zotëri. Apo se kishe. Ti s'ke origjinë në Berat ose në Durrës nga ka punuar i tatë. Ose na i thuaj origjinën tënde, se unë e them, origjina ime është në Golem të Kurvelesi, shkoni, verifikojni kur të doni. Na e vërtetoj i nderuar i mender kryeministër Rama. Na e vërtetoj që je shqiptar, nuk je shqiptar. Dhe këtë e provove me vajtjen vizitin që bërën në Knesetin e Izraelit, që pa turpsisht si Langaraq deklarove dhe the më dridhe gjunjë të kur flas. Të dridhesh e gjunjë vërtet se vajtet e soj yt, vajtet e gjaku jot, vajtet e kombi jot. Dhe prandaj u dhe Sazanin, dhe Zvërnecin, dhe Darzezën, dhe Karavastan e Lushnjës, prandaj u ke dhënë atyre të tëra pa një qere kleku. Ua ke dhënë, mendo se ua ke dhënë, dhe ata mendojnë se i kanë marrë, por ne të din një gjë, ti ta dish ti e di Rama, ta din dhe ata që ua ke dhënë. As njëherë nuk do arrin të ulin në tokën shqiptare, se do zhduken me benzin do t'i djegin. Çfarë ndodhi tek protesta që nuk ta dhanë fjalën, nga çfarë kishin frikë ata të dëgjonin prej teje? Ishte pikërisht në vazhdin e kësaj që thash tani, sa po e thash. Unë kisha deklaruar 2 herë të tjera, që më dhanë mikrofonin, aq pak sa u lejohej atyre, dhe që më testuan deri ku do shkoja. Kur ata e panë që unë denoncova marrëveshjen, jo marrëveshjen, po tradhtinë e Edi Ramës me qifutës të Izraelit,
Atëre ata më hoqën mikrofoni dhe kur vajta për të herën tjetër që ula atje për të si gjithë njerëzit që janë karike. Erdhën ata gorillat që kanë atje, se kanë ca gorillat e një për 10-15 veta. Dhe më ngritin me gjithë karike dhe më zorën nga vendi ku isha ulur pas një shkak, pas një arsye. Unë e pyes Gent Prognin, e pyes Dritan Goxhain, e pyes atë Andit e Pelenën, bëhuni njëri nga ju, bëhuni burr. Njëri nga ju, se ata tjerë, ose një langaraq që ishte një nga lopsit e Pelenës, një i lirë dedaj. Hajdeni më thoni, çfarë problemi kishit me mua? Çfarë i bëra protestës unë? I prisha punë protestës, apo u prisha punë padronëve tuaj që ju paguajnë atje, se natyrisht keni do le atje ku ha. Dhe pikërisht këtë gjë bët. Pra nuk patën asnjë shkak nga unë, për ashtu shkakun që unë denoncova marrve atë tradhtin që ka bërë Edi Rama për qifutët që duan të vijnë 2,5 milionë qifutët në Shqipëri, do vinë ata. Po që se ju nuk ngriheni ta përmbysni këtë pushtet, ta përmbysni se nuk ikin me aman orami e dorëheqjen. Qifutët i kini aty dhe do i kini zot vëndi dhe do ngrihet këtu Izraeli, se ky është plani i hebrejve i 1923-it, plani denoncuar në 1930-ën, letër të cilën e kemi e disponojmë se nxori fatmirësisht dhe unë e falenderoj këtu dhe nga ekrani juaj Altin Goxhain që solli dokumentin origjinal që ka ardhur nga Vjena, nga ambasada jo në Vjenë, e cila denoncon faktin që qifutët donin të ngrinin një shtet, një koloni izraelite në Vlorë. Është dhe një pislëk tjetër që nuk ndihet njeri ta thot, një qifute, një hebreje, se ditë s'është ajo qifutja, Papik Turpi e mban veten për historiane dhe thot që në Shqipëri, thot, në vitin 1500 në Vlorë ka pasur 90% hebrej qifut dhe 10% shqiptar. Që kjo prostitut rrugës që dele më mohon origjinën dhe vendrimin mua. Kush është kjo? Nga ka ardhur? Qëroti mos të mënoj fjalë tjetër më shumë. Ti avokat... Isha las më ndërpresin këta, se këta kanë dhe gjë, bën gërshërën këta, po do të të shjeqin. Se po vut gërshërë, nuk vi më. Asnjë gjë. Avokat ju mbajni si një njeri i cili i dalin gjithkohës parashikimet. Si e parashikon fatin e Ramës dhe të protestës dhe të shqiptarëve? Ku do shkoj kjo protestë? Do të jap mendimin tim kur të shikoj qëndrimin amerikan, i cili deri tani është heshtje. Pa turpsisht, Amerika hesht. Se ku e ka halli, se që interesa ka, nuk e di. Nëse atje në Amerikë që dihet që dy lobe janë më të fuqishmit atje, Greku dhe qifutët. Qofse komandojnë qifutët, mjerë ky vend. Në qoftë se qifutët nuk u del ajo që kanë bërë në plan në Shqipëri, atëre ne do fitojmë lirin përfundimisht dhe përjetësisht. Ndryshe, ju që jeni të rinj, nuk e di si do të bëj halli, se ju aktualisht nuk kërkon, nuk martoheni dot, nuk merrni dot shtëpi, nuk rrisni dot fëmijë, nuk paguani dot qira, ju ja u kanë bërë juve dhe mua bashkë si salini e saj pulës me kokrat e misrit. Aty na kanë katanisur, që të mos kemi mundësi të lëvizim. Por, duhet vrarë një gjë. Vrisni frikën, o shqiptar, vrisni frikën. Sepse frika po ju mban të nështruar përballë një sharlatani, një batakqiu si Edi Rama. Faleminderit shumë avokat për intervistën.